Edison, përshëndes, çfarë ndodhi me gjyqin e sotëm dhe me çfarë kishte të bënte seanca? Ju përshëndes, Klajda. Seanca është zhvilluar në ambientet e gjykatës e Elbasanit dhe po ashtu si herën e shkuar është shtyrë për datën 1 nëntor për shkak se në seancën e ditës së sotme nuk është paraqitur avokati mbrojtës i shtetasit turk Özer. Shkak për mungesën e avokatit mbrojtës të Özer, duke të zhbërë një seancë tjetër që ky avokat ka pasur në gjykatën e posaçme në SPAK ndaj një klienti tjetër dhe për shkak se kanë rastisur të dyja seancat gjyqësore në të njëjtin orar, është bërë e pamundur që ai të paraqitej në gjykatën e Elbasanit për të bërë mbrojtjen e shtetasit turk, mbrojtje e cila është kërkuar në fakt që javën që herën e fundit që është zhvilluar seanca në gjykatën e Elbasanit, që avokati mbrojtës të njihej me provat e dosjes dhe për shkak se sot të duhej në fakt të kishte edhe një vendim nga gjykata e Elbasanit, është avokati mbrojtës nuk është paraqitur duke bërë që gjyqtari Elizdine ta shtyej sërish për një seancë tjetër më datë 1 nëntor, seancën e radhës ku pritet të merret edhe vendimi të paktën nga ajo që na është konfirmuar nga gjykata. Deri më tani shtetasi turk nuk ka pranuar që të mbrohej nga avokat tjetër, edhe pse ky propozim i është bërë tashmë edhe nga gjykata dhe në fakt ju propozua edhe gjatë seancës së sotme që të mbrohej nga një gjyqtar, nga një avokat tjetër mbrojtës, por ai nuk ka pranuar dhe ka kërkuar që mbrojtjen ta vijojë me avokatin e tij. Do duhet të presim edhe seancën e radhës, ku sipas asaj çka na konfirmoi edhe gjyqtari i çështjes, do të kemi një vendim përfundimtar. Seanca e radhës do të mbahet në datën 1 nëntor. Qartë, Edison, falenderoj për detajet e përcjellat drejt për së drejti në studio.